Të nderuar televizionistë, televizionet Radio Iliria, me lejeni që të përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Këshilli i Bashkisë Islame Siçini në Dioni në bashkëpunim me Radio Televizion Iliria edhe këtë javë domethënë vazhdon me emisionet e tij të titulluar Rruga e Paqes. Sonte për të biseduar kemi hoxhën e nderuar Eshrefuddin Ismaili, me të cilin do të diskutojmë rreth namazit, rëndësisë namazit, urësia e obligueshmërisë e namazit, kush e ka obligim namazin, kushtet e namazit, kohët e cilat ndalohet namazit dhe shumë çështje tjera rreth namazit. Padyshim që këtë emision mund të jetë edhe më i frytshëm, edhe më i begatshëm, duke u interesuar dhe duke në përcjell edhe jo të leshikuse ndëruar dhe duke në ofruar edhe pyetje të juja, të cilat mund t'i parashtroni në numërin të cilën do të gjendet pas pak kohë në ekranet juaj televizive. Në fillim milionin që të dëshiroj me se ardhë dhe hosë ndëruar e Shërfetin Ismarit. Misë në ardhë. Sa për fillim hoqë, ne edhe javën e kaluar kemi biseduar rreth namazit, më tepër kemi biseduar dhe rreth vlerës dhe rëndësisë së namazit, duke pas parasysh se namazi është kushti i dytë i islamit, njëra prej bazave, themeleve të islamit, dhe duke ditur rëndësinë e namazit, pra e pam të arsyeshme që edhe këtë javë të bisedojmë rreth kushtit të dytë të islamit, siç është namazi. Ne atëherë pa humbur kohë, do të fillojmë me çështën e parë. Përderisa pak a shumë kemi shpjeguar në sistem javën e kaluar për rreth rëndësisë dhe vlerës namazit. Ne po na intereson ta dim se rëndësia e namazit te pejgamberët e tjerë, a kanë pasur edhe pejgamberë tjerë apo vetëm pejgamberi alayhi salatu wasalam, për shembull ka qenë obliguar me namaz dhe nesër me të pejgamberit, po nitën ku ndoshta mund të parashtrojmë pyetje që a kanë pas namaz edhe popujt tjerë, a kanë qenë namazi domethënë obligim edhe në libra tjera ka qenë i shpallur. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmidin. Falendrimet dhe lavdrimet qofshin vetëm për Allahun Zotin e botrave, atë e falendrojmë dhe të drejtim ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. S'ka dyshim se Allahu subhanahu wa taala ka dërguar pejgambert për të nxjerrë njerëzin nga errësira në drejtë, dhe prej parimeve të gjithë pejgamberëve kanë qenë që të adhurojmë, të thrasin popujt e tyre në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu edhe gjithë pejgamberët i kanë thirrur popullin e tyre për të falë namazin, dhe ne do t'i cekim disa ajete që kanë të bëjnë me disa nga pejgamberët që Allahu subhanahu wa taala na ka treguar për ta, për namazin e tyre. Allahu subhanahu wa taala ka thënë për Ibrahimin alayhis salam, i cili është pejgamberi më i dashur tek Allahu subhanahu wa taala pas pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: "Rabbi jalni muqima salati wa min dhurriyyati." O Allah, më bën mua që të jem prej atyre që e falin namazin, por gjithashtu më bën mua më bën edhe pasardhësit e mi, do të thon pasardhësit e tina prej atyre që e falin namazin. Ky ajet na tregon se Ibrahimi alayhis salam i është lut Allahu subhanahu wa taala që të jetë e atyre që e falin namazin. Pastaj biri i tij Ismaili alayhis salam gjithashtu ka qenë prej atyre që e ka urdhëruar familjen e tij për faljen e namazit, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wa kana ya'mur ahlihi bis-salati waz-zaka." Ka qenë prej atyre që e kanë urdhëruar familjen e tyre në namaz, me namaz dhe me zakat. Pra këto dy ajete na tregojnë se tek pejgamberët të mëhershëm edhe tek popujt e mëhershëm ka pas namaz. Gjithashtu edhe Musa a.s. i cili është kon i dërguar i Beni Israelve jehudive, gjithashtu kur ka bisedu me Allahu subhanahu wa taala i ka thënë Allahu innani an Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, ka thënë vërtet un jam Allahu i cili nuk meriton të adhurohet askush posti, dhe më adhuroni mua dhe fal namazin në mënyrë që të më përkujtoni. Pra kjo ishte sa i përket disa shembujve që kanë qenë tek pejgamberët e mëhershëm,
Ndërsa tek pejgamberi jon i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, siç dihet janë bërë obligim pesë kohë të namazit, ndoshta ka pas çështje dytësore ndryshim në këtyre pejgamberëve, mirë po në çështje parsore gjithë kanë qenë të një mendimi, domethënë gjithë pejgamberët. Do të thonë sa kuptuam se namazi se namaz ka qenë obligim atë pejgamberët e tjerë. Mirë po mënyrë. Ashtu është edhe agjerimi siç ka qenë. Ashtu edhe namazi. Mirë po mënyra dhe forma, ndoshta mund të thonë se nuk ka qenë. Ka ndryshuar. Mirë. Është dytësore, ndoshta çështja parsore. Është e njëjtë. Ne para se fillojmë të lëshikuesit të nderuar me pyetjen tjetër të radhës që ta shtjellojmë edhe më shumë çështjen e namazit, që ka një rëndësi të veçantë, ne ju njoftojmë se pyetjet juaja mund t'i parashtroni në numrin 044-532-200. Çështje tjetër që me siguri të rishikojë është me rëndësi që të njoftohen urtësia e obligueshmërisë së namazit. Çfarë kushta e urtësia? Kushti i këmetit që namazi është më obligë? Sigurisht ka shumë urtësi dhe sekrete që ne i dim apo nuk i dim, sepse Allah subhanahu teala është krijuesi jon dhe çdo gjë që ka krijuar e ka ditë se çfarë dobi e ka për robrit e tina. Mirë, po disa që dietarët kanë thënë nga dobia e namazit është se e para është se njeriu i nënshtrohet Zotit të tij, krijuesit të tij, duke u përul për atina, duke falendëruar për dhëmtitë e tina. Pastaj çështja e dytë që duhet ta dim është se njeriu nëse e fal namazin, namazi i tina e bën lidhjen e fortë dhe direkte mes tij dhe Allahut krijuesit të tina. Pastaj prej çështeve që duhet ta dim është edhe se namazi, prej sekretëve të namazit, domethënë prej urtësisë namazit është edhe se e ndalon njeriu nga gjërat e këqija. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i atij i cili e fal namazin është sikur shembulli i atij i cili e ka një lum para derës tina dhe falet në atë lum 5 herë në ditë. Lahet në atë lum 5 herë në ditë. Atëhera a mbet ndonjë nga ndërtësitë në trupin e tina, kurse si nuk mbet. Edhe ashtu është shembulli i atij i cili e fal namazin, domethënë e pastron shpirtin e tina. Ndërsa Allah subhanahu teala ka thënë inna salata tanha anil fahshai wal munkar, vërtet namazi ndalon nga imoraliteti dhe nga gjërat e këqija. Pastaj prej gjërave që ne i dim se dhe prej urtësive që ka namazi është se e qetëson edhe shpirtin e njeriu, pasi e din se është drejtu dhe është kthy tek Zoti i tina. Shpesh herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur hyrte koha e namazit, atëherë e urdhëronte Bilalin që ta thretë ezanin dhe thëjke, ja Bilal, rihna bis salat, o Bilal, relaksona me namaz. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me namazin e tij që e bënte, domethënë u relaksojke edhe ishte i kënaqur tek Allahu i tij. Kto ishin disa urtësi shkurtimisht, në gjithë se kjo ndoshta ka nevojë edhe tim vetëm u bëm mirë, po është kjo shkurtimisht. Përderi sa im ka flasmi për namazin. Kush e ka obligim namazin? Domethënë kush obligohet me kry namazin? Namazin e ka obligim çdo njeri i cili është musliman, i cili është i moshtritur, i cili është i mençur, domethënë mentalisht është i shëndosh, qoftë grua apo fëmijë. Pra këtu bëjmë përjashtim pa besimtari i cili nuk ka besuar për arsye se nuk e ka shqiptuar shahadetin dhe nuk është penduar tek Allahu subhanahu teala, dhe namazi i tij edhe nëse e fal, atëherë nuk pranohet. Gjithashtu bën përjashtim fëmiju, i cili nuk është i obliguar me këtë namaz, mirë po është e udhës dhe është mirë që prindrit ta edukojnë fëmijën e tina kur ti ka 7 vjet, ta falë namazin, ta urdhërojnë që ta falë namazin, ndërsa kur ti bën 10 vjet, atëhera është e obligueshme që prindi ta detyrojë fëmijën e vet që ta falë namazin, në mënyrë që të jetë i lidhur me Zotin e tina. Pra, për arsye se në këtë moshë fëmia domethënë nuk ka hyrë në moshën madhore, ndërsa pavarësisht prej 10 vjet varet prej personit, hyn moshën madhore që nga i moment e ka obligim çdo urdhër që Allahu subhanahu wa taala e ka obligu. Gjithashtu nuk e ka obligim edhe namazin këtu bën përjashtim edhe gruaja e cila është gjatë ciklit mujor apo gruaja e cila është pas lindjes, domethënë leonis. Edhe në këtë gjatë kësaj periudhe, në këtë rast namazi nuk e ka obligim për arsye se është e papastë. Për të sa jam ka flasmi për namazin. Pa dyshim që namazi ka dhe kushtet e ti. Cilat e në kushtet të cilat e bojnë namazin e plot? Për të qenë namazi jo i plot dhe ashtu si që kërkohet nga Allah, nga ona Allahu Gjellëshanuhu, qëfar kushtet duhet plotësuar? Kushtet e namazit ka shumë të, ka para namazit dhe pas namazit, dhe më thonë mërëndë namazit.
Po ndërsa ne i kemi do t'i cekim disa kushte, që gjithë dietarët janë të mendimit se këto janë kushte që njeriu nëse nuk i plotson ndonjëherë prej këtyre kushteve, atëherë nuk mund që t'i pranohet namazit tina. E para është, siç e thekëm më herët, është Islami, me qenë njeriu musliman. E dyta është me qenë mentalisht i shëndosh. E treta është të jetë prej atyre që i dallon gjërat. E katërta është që të hin koha e namazit, sepse nuk lejohet që nëse namazit nuk i ka hin koha, për shembull namazit drekës, me fol para në ora 11 apo namazin e këndis me fol në kohën e drekës, atëherë në këto raste namazit i nuk pranohet. Pastaj është drejtimi ka kibla, drejtimi ka qabja. Mirë po këto do ta dim se nëse njeriu është në fushë dhe nuk e din se nga gjendet kibla, atëherë kthehet nga kibla në moment në ka i mendon që është kibla edhe namazi i tij është në rregull. Mirë, po nëse e din sigurt se në këtë drejtim është kibla, atëherë fal në drejtim. Gjithashtu prej kushteve të namazit është edhe ta mbulon avretin e tij, pjesët e toshmet e tij, që për burrat është që të jetë prej gjunjeve deri në kthiz, ndërsa për gratë është që të jetë të mbulur me gjithë trupi përpas durve edhe fytyrës së saj. Por një gjë do ta dim se shpesh shohim namazlin të cilët vinë dhe falin namazin xhumas. Mirë po, ata gjatë namazit të në janë të pak kujdesshëm, për arsye se ju zbulon ndo një pjesë e trupit, e sidomos midisi, dhe me thonë në pjesë e prapë me e shminës, e kjo është që të kemi kujdes, për arsye se ndosë që ndoshtë ajo bëtë sebep edhe namazit jo nuk pranohet. Pastaj për i kushtet të namazit është që të jetë vendi i pastër, të jenë teshat e pastërta, po gjithashtu edhe të jetë trupi i pastër nga dytësi. Ndërsa, nëse njeriu don që të falet, atëherë duhet të pastrojë gjitha këto gjëra, porse këto nga ndytësitë, ndërsa nëse është për shembull ndonjë puntor i cili punon në një ndërtimtari apo diçka tjetër, atëherë teshat e tina janë të pastra, me ato tesha lejohet ai që ta fal namazin e tina. Mirë po nuk lejohet, domethënë nuk është mirë, nuk është e udhës që ai domethënë ta zhyt xhamin me malter apo me diçka tjetër. Porse nëse e fal namazin në vendin e punës, atëherë e fal ashtu siç i ka teshat, mirë po nëse shkon xhami është e udhës, është më mirë që ti merrni por teshat më të reja, që kur shkon xhamin, domethënë mos ti bëj problem edhe të tjerëve. Gjithashtu kushti tjetër është që të kem abdes, domethënë të marrim abdes ose të marrim gusl dhe të pastrohemi nga xhenoblak. Mirë, hoqë, për dhe sa i pom kushte namazë të sela për me qenë i obligu shumë namazë, ashtu si që ka kërkuon Allahu Gjellëshanu dhe pengamberi alai salatu vë selam, të është një qështë vërtet me rëndësi pak, që ka prish namazën? Namazën? Gjërat të cilat e prishin namazën, cilat janë ato? Namazën e prishin shumë gjëra, mirë po ato që do t'i cekim janë unanimisht gjithë djetarët pajtimit për këto, dhe e para është haja apo pia, ushqimin do më thonë, me qëllim. Kjo gjithë dietarët janë të mendimit se njeriu nëse e bën këtë namaz, atëherë prishet namazit tina, pastaj me fol gjatë namazit qëllimisht, edhe kjo e prish namazin, sepse në fillim të urdhërim, në fillim të obligimit namazit, ka qenë e lejume që të flasin në namaz. Mirë po pas një kohë, Allah e ka zbrit një ajet dhe i ka ndalu që ka thonë njëri prej sahabive që kemi qenë që në fillim kemi folë gjatë namazit, mirë po pas një kohë Allah e ka zbrit ajetin dhe i na ndalu që të flasim në namaz. Pastaj gjithashtu lëvizjet e tepërta në namaz, edhe këto e prishin namazin, për arsye se nëse edhe rregull këtu është që njerëzit cilët janë pranë teje edhe të shikojnë dhe ti lëviz qatë shumë namazin tënë, atëhera mendojnë që ti nuk je namaz, atëhera me këtë raste e ke prish namazin tonë. Mirë po nëse bën në ndonjë lëvizje e cila nuk është e detyrueshme apo atëhera në këtë rast s'prish punë nëse e lëviz. Pastaj prej gjërave që e prishin namazin është edhe me lën ndonjë kusht të namazit me qëllim. Për shembull nëse e falim namazin pa abdest, atëhera në këtë rast nuk pranohet namazi jonë. Gjithashtu e prish namazin edhe me qesh, me zonë. Domethënë, nëse je në namaz edhe qesh, atëherë namazi yt është i prishur, do të ta përsëritësh namazin tënd. Besoj që për teleshikuesit pak a shumë u kuptuan se edhe çështet lehta se çka e prishin namazin. Në çështë që është me rëndësi që të jetë edhe qytetar të jenë informuar, a ka kod ndalum kur muslimani ka obligë, domethënë ka ndalur shumë e fal namazin. Po, s'ka dyshim se Allah subhanahu wa taala e ka lënë
kohën edhe ka caktuar kohën e namazit. Mirë, po gjithashtu mbrenda kësajna ka lënd edhe vakte kohë kur në to është ndaluar që të falim. Dhe këto janë tri kohë që kanë dalë në një hadith që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka ndaluar në këto kohë të falim për arsye se në këtë kohë adhuruesit e djallit e madhrojnë djallin, domethënë e adhurojnë atë. Dhe këto kohë janë është kur është koha momentin kur lind dielli e derisa të ngrihet një shtiz, pastaj është kur është koha në diellin zenit, domethënë mesi i ditës, por gjithashtu është edhe pas namazit ikindis e deri në perëndim diellit. Pra në këto kohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka ndaluar që të falim dhe të lutim, edhe gjithashtu edhe të varrosim të vdekurit ton. Siç ka ardhur në një hadith, ka thënë njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka pas Ukbe emrin, ka thënë tri kohë ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të falemi dhe të varrosemi të vdekurit ton. Ka thënë në momentin kur dielli lind e derisa të ngrihet një shtiz, pastaj dielli kur është në zenit, domethënë kulminacionin e ditës, gjithashtu na ka ndaluar edhe pas ikindis deri në perëndim diellit. Gjithashtu një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar se në këto kohë nuk ka namaz, ka thënë la salate ba'da salatil asri hatta taghrubu shams. Nuk ka namaz pas namazit të ikindis përderisa të perëndon dielli, wala salate ba'da salatil fajri hatta tatla'i shams, dhe nuk ka namaz pas namazit të sabahut përderisa të lind dielli, domethënë të ngrihet një shtizë. Kjo ishte domethënë sa i përket këtyre në kohëve që është ndaluar namazin. Në çështje tjetër para se të kalojmë ndoshta edhe te pyetjet të cilat do të po na vijnë nga televizikusit, a ka për shembull kemi njerëz të cilët janë pozita, mirëpo pozita e tyre i pengon me një farë mënyrë prej namazit. Thirr njerëz unë do të ta kisha kryer obligimin, namazin që kemi obligim ndaj Allahu xhaleshanuhu, mirëpo jemi me një pozitë e cila më pengon me kryeritet fetare, me kry namazin. A kanë dënim këto njerëz? Çka i pret po, tek Allahu xhaleshanuhu? Sigurisht, Allahu subhanahu wa taala e ka ndaluar që ta vanojmë namazin kohën e vet. Edhe e kanë konsideruar prej mëkate më të mëdha. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. E kena përgatitur për ta një login e cila quhet doel për namazdit, të cilën ndaj namazit të tyre janë të pakujdesshëm, domethënë e vanojnë namazin e tyre. Pra ky tregon Abdullah ibn Abbas i ka thënë se këta janë ata të cilët e vanojnë namazin e tyre. Ndërsa Allahu subhanahu taala sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i ka konsideruar edhe i ka lavdëruar, duke thënë rijalun la tulhihim tijara, ata janë burrat të cilët nuk i pengon tregtia tyre wala bayun, dhe biznesi i tyre an dhikrillah, nga përmendja e Allahut, wa iqamis salah, wa iqamis salah, dhe nga falja namazit, wa ita'iz zaka, dhe nga dhënia e zekatit, ja khafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, pregohen ditës kur do të dalin para Allahut, ditën kur në atë ditë do të rrënqeten, do të rrotullohen zemrat dhe shikimi, pra i frikohen ditës së gjykimit. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar se ai njeri i cili e lën namazin për shkak udhëheqësisë që e ka, ai do të ringjallet së bashku me Firaunin, i cili pozita e tij që si mbret e ka ndaluar që të nështrohet Allahu subhanahu wa taala, ndërsa ai i cili e lën namazin për shkak që është ndims i ndonjë mbreti zullumçor apo edhe e pengon gjatë namazit, ai do të ringjallet me Hamanin, i cili ka qenë vezir apo ministër i Firaunit. Nësa ai i cili pasuria tina e lën dhe e largon nga namazi, ai do të ringjallet ditën e gjykimit me Karunin, i cili ka qenë prej jehudive, e që për të Allah e ka fundos dhe e ka fundos në tokë, edhe në të do të jetë deri në ditën e gjykimit. Dhe nëse është prej atyre të cilët tregtia e tyre ndalon gjatë namazit, atëherë ai do të ringjallet me Ubej ibn Khalaf, një kurejshit i cili ishte i udhëtor dhe nuk i nështrua Allahut për shkak se tregtisë që e kishte në Mekë. Pra gjitha këto tregojnë se njeriu nëse e lën namazin, edhe shkak bëhet lënia e namazit nga këto gjëra, atëherë ai njeriu do të ringjallet me këta njerëz, e këta gjithë këta që i llogaritëm janë prej pabesimtarëve. Në çështje që është shumë me rëndësi, që shpjegohet në mënyrë të vazhdueshme edhe nga hoxhëllarët, duke u bazuar edhe në ajetet kuranore, se namazi është ai i cili e ndalon njeriu nga të këqijat, nga veprat e liga.
Në çfarë mënyrë është namazi bëhet shkaktar që vërtet njeriu të largon nga veprat dhe punët e liga? Po sigurisht Allah subhanahu wa taala në Kur'an ka thënë inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Vërtet namazi ndalon nga immoraliteti dhe nga gjërat e këqija. Mirë, po kur ndalon namazin nga gjërat e këqija, sepse shpeshherë shohim njerëz të cilët e falin namazin, mirë po prapse prap prej tyre ndodhin gjëra që janë në kundërshtim me fenë islame. Kanë thënë dietarët, nëse don me ditë se a ke fal namazin ton në rregull, a ke plotsu namazin ton në rregull, atëherë çka? Ktheu dhe shikoje se ti pas namazit ton, a e ke përmirësuar gjendjen tënde apo a është keqsu? A e ke pasur urdhat e Allahut apo ke bërë mëkate ndalesa që Allahu i ka ndaluar? Pra, nëse njeriu e fal namazin dhe vjen me gjitha edhe e fal në mënyrën ashtu se siç kërkohet nga Allahu subhanahu wa taala, duke e plotësuar namazin e tina, duke qenë i vëmendshëm namazin e tina, gjithashtu edhe duke u drejtuar para Allahu subhanahu wa taala dhe duke e llogaritur veten sikur para Allahu subhanahu wa taala, atëherë në këtë rast njeriu ky namaz do ta padyshim se do ta pengoj nga mëkatet, domethënë nga gjërat e këqija. Mirë, po nëse njeriu e fal namazin vetëm me ta kryer një obligim që në Allah në ka obligu, edhe nuk intereson qëtër sen fare, atëherë qka, kë dhe me thonë nuk e ka kry namazin e tina, nuk ka pas vëvend shmëri për qëndrem namazin e tina, po gjithashtu nuk e ka plëcu sejgjër apo rëqun ledzimin në Kuran, atëherë kë njeri dhe me thonë nuk e ka kry urdhën e Allahot ashtu si gjithdojt. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu se ka prej njerëzve cilët falin namazin, mirë po shpërblimi nuk e marrin komplet, dhe me thonë nuk e marrin shpërblimin gjithë. Ka prej tyre që e fal namazin mirë, po shpërblimin e ka gjysë. Ka prej tyre që e falin namazin, po shpërblimin e ka 1/3, domethënë namazit. Ka prej atyre që e falin shpërblimin e ka 1/4, derisa ka ardhur 1/10. Domethënë, mirë, po shpesh herë shumë dy njerëz janë duke u falën në një vend. Njëri e merr komplet shpërblimin e namazit, për arsye se e ka për qëndrueshmërinë e tij në namaz dhe e fal namazin në mënyrë se si kërkohet, ndërsa tjetri ndodh që nuk e fal, edhe e fal namazin mirë, por nuk e fal në formën se si kërkohet, atëherë namazi i tina është i mangët, edhe për këtë namazi i tina nuk e ndalon nga të këshia. Mirë, hoxhni, do të shkojmë edhe një dy pyetje shpejt, kështu nëse ka mundësi, dhe pastaj do të fillojmë edhe me leximin e pyetjeve të cilat na vijnë katër shikues tonë të nderuar. Në çështë që është me rëndësi, besoj që me rëndësi të veçantë. Qëfar është rrezikshmëria e njerëzve të cilët e lanë namazin në ditën e gjykimit? Sigurisht në kohën e tashme shumica e muslimanëve të cilët e konsiderojnë vetëm musliman e vanojnë namazin apo edhe e lanë fare keq. Dhe për këtë Allah subhanahu wa taala na ka obliguar domethënë që ta falim namazin në kohën e tina. Mirë, po ajo çka është me rëndësi se lënia e namazit, gjithë dietarët janë të pajtimit që njeriu nëse e mohon namazin, ai është pabesimtar. Do të thonë ai njeriu i cili thotë unë nuk falem sepse nuk është obligim, apo thotë unë e mohoj namazin, nuk kam nevojë të fal, atëherë ky njeriu është pabesimtar. Mirë, po çështja edhe mos pajtimi mes dietarëve është se ai i cili e vanon namazin apo nuk është i vëmendshëm namazin e tina, apo nuk e fal namazin nga përtacia që e ka. Atëhera, medhebet janë ndonë me tri mendime. Njëri prej medhebi Hambeli ka thënë se njëri ju i cilë e le namazin nga përtasia, atëhera këj njëri do të ndel nga islami, për arsye se e ka lon një urdhër parësor dhe nuk e ka prënua, nuk ka punu me vej për tina. Në më thënë e ka shqiptu shadetin me gojë dhe me zemër, ka besu, mirë për në praktik nuk e ka punu. Ndërsa medhebi Shafi dhe Maliki janë të mendimit se lënë si namazit nuk është pavëzitar, mirë po duhet të pëndohet. Nëse nuk pëndohet, atëhera duhet të mirët dhe të pëndohet. Nëse nuk pëndohet, atëhera duhet që të vritet, mirë po vritet si musliman, varosën varezat muslimane. Ndërsa medhebi Hanefi është i mendimit se njëri i cilë e le namazin është besimtar më katar i madh, mirë po nuk mbytet, po çka mirë dhe edukohet burgosit apo diçka tjetër derisa ta fal namazin e tina. Mirë, po kur keni diçka mos pajtim mes dietarëve, atëherë duhet të kthehemi në ajetet e Kuranit dhe hadithet e të dërguarit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne do t'i lexojmë disa nga ajetet të cilat tregojnë për rrezikshmërinë e lënies së namazit. Nëse nuk konsiderohet njeriu lënës i namazit pa besimtar, atëherë konsiderohet mëkatar shumë i madh. Allahu subhanahu wa taala ka thënë
fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din. Nëse ata pendohen, e falin namazin, e japin zekatin, atëherë ata janë vëllezërit e juaj në fe. Që kuptojnë se e kundërta e atyre që nuk e falin, nuk janë vëllezërit tanë në fe. Dhe innamal Allahu ka thënë innamal mu'minuna ikhwa. Vërtet besimtarët janë vëllezër. Pastaj një ajet tjetër që tregon Allahu subhanahu wa taala për gjenerata të cilat e kanë pasur urdhat e Allahut, i kanë falë namazin, thot pas këtij ajeti domethënë fa khalafa min ba'dihim khalfun ida'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yulqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudlamuna shay'an. Thot pas kësaj gjenerate erdhi një gjeneratë e cila e humbi namazin dhe i pasoi efshët e sajna. Dhe ata do të hidhen në xhehenem, i cili edhe ky vend në xhehenem e ka emrin El-Ghay. Përpos atyre që pendohen dhe bëjnë vepra të mira, ata do të hynë në xhenete dhe nuk do të bëhet padresi. Pastaj Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër ka thënë: "Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasailuna 'anil mujrimin." Çdo njeri do ta barë barrën e vet, përpos banorët e xhenetit që janë në xhenete dhe e pyesin për kriminalet. Ma selleke kum fi saqar, çka ju ka shtyr ju në xhehenem? Atëherë ata do të përgjigjen: qalu lam nakum min al-musallin, nuk kemi qenë prej atyre që jemi falur. Pastaj Allah subhanahu wa taala në Kur'an ka thënë: qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kanë shpëtuar besimtarët që në gjatë namazit tyre janë të kujdesshëm. Kuptohen nga kjo se ata të cilët do të jenë të humbur janë ata që në gjatë namazit tyre apo nuk e falin namazin fare, domethënë janë të humbur. Ndërsa hadithet janë të shumta, mirë po ne të përmendim disa prej tyre, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: inna bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal-kufri tarku salat. Në mes njeriu dhe mes shirkut, mbi bashak Allahu subhanahu wa taala dhe mohimit, është lënia namazit. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: el ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Kush ajo që na dallon neve prej pabesimtarëve është namazi, dhe kush e lën atë veç ka mohuar. Gjithashtu pejgamberi, fjala e fundit e pejgamberit alayhis salam pas largimit nga pak para largimit nga kjo botë ka qenë e namazin as-salah as-salah, do të thonë namazi. Gjithashtu Omeri radiallahu anhu ka thënë: la hadda fil islami man taraka as-salah, nuk ka hise në islam kush e lën namazin. Pastaj duhet që ta dim se njeri o ditën e gjykimit awal ma yuhasibu al-abd bi yawm al-qiyama as-salah. Njeri o ditën e gjykimit gjëja e parë që pyetet është namazi. Nëse namazin e ka në rregull, atëherë edhe veprat e tina i kanë në rregull. Mirë, nëse namazin nuk e ka në rregull, atëherë do të jetë për të humburve. E padyshim që inshallah lutim Allahun xhallahu shanu që gjithë besimtarët ta dinë rëndësinë dhe obligueshmërinë e namazit dhe mos jenë prej atyre të cilët e lënë namazin. Ne do t'i bëjmë edhe dy pyetje të shkurta dhe pasaj se kemi edhe shumë pyetje të cilat na kanë ardhur nga televizikus të nderuar, një çështje që është vërtet shumë me rëndësi, që vlen të theksohet dhe sqarohet para televizikusve, ndeshkimi i lëndës të namazit. A do të çfarë ndeshkimi do të kenë ata persona të cilët e lënë namazin para Allahu xhallahu shanu? Ndeshkimi i lëndës të namazit dietarët i kanë dhënë tre kategori. Kategoria e parë është ai i cili i bashkon namazet të tina. Do të thonë, nuk e fal drekën i kindin akşamin kur në vet, mirë, por kur vjen puna ku ai yatsis, atëherë çka i bashkon gjitha këto namazën në kohën e yatsis. Atëherë për kët Allahu i ka garantuar një login në xhehenem, e cila quhet El-Ghay. Ka thënë, siç e lexuam ajetin më herët, se kanë ardhur gjenerata që e kanë banuar namazin edhe kanë pasur efshat e tyre, atëherë Allahu i do t'i fut këta në këtë loginën El-Ghay. Pra, dhe kjo login është shumë nxehtësi e madhe shumë në këtë vend xhehenem, ku xhehenemi kërkon mbrojtje nga Allahu subhanahu wa taala. Kjo është sa i përket ai i cili bashkon namazet. Ndërsa ai i cili i vënë namazet, pejgamberi Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Wailun fa wailun lil musallin." Logina El-Wail, që është login në xhehenem, është për ata të cilët ndaj namazit të tyre janë të pakujdesshëm. Pra, dhe kjo është, login është e mbushne me akrepa dhe gjarprin, ku në të lëndës, aji i cili ka vanu namazin, dhe me thonë, nuk e ka falë namazin kone vetë, mirë po nuk e ka falë drekën kone vetë, po qka e ka falë drekën do shta në kone e këndis, atëherë ndëshkimi ti në është kështu, dhe
Kategoria tretë është lënësi i namazit totalisht, domethënë nuk e fal namazin kurse, atëherë ky njeri do të ndeshkohet në një login në xhehenem e cila quhet Saqar, siç e lexuam më herët ajetin ku besimtarët xhanetlit do ta pyesin ata ma selefe kum fi Saqar, çka ju ka shty juve në xhehenem, atëherë ata do të thonë qalu lam nakum min al-musallin, nuk kemi qenë prej atyre që jemi fal. Dhe ti ku e din se çfarë është kjo vend i xhehenemit, ku në momentin që njeri jo futët në të, atëhera eshtrat e tim do t'i shkrihen nga nxënësia dhe nga të meri dhe nga dëshkimi i ati vendi, dhe me thonë gjehenemi. Dhe lusim Allah subhanu talash nga bëj për atyre që mos t'jemi prej këtyre këtri kategorive, për t'jemi prej atyre që e falim namazin në kohën e duhur dhe e falim namazin ashtu si që është Allahu i knaqur me të. Inshallah shpresojmë që gjithë besimtarët të jenë këtë gjendje. Ne pa humbur kohë shumë, po fillojmë me pyetjet të teleshikuesve tan. Ne i falenderojmë gjithë ata të cilët vërtet e beqatojnë emisionin ton me pyetjet e tyre dhe po fillojmë me leximin e pyetjes së parë. E kem selam aleikum, thotë jam një nën e katër fëmijëve. E kam diktuar të burrit që po më tradhon. Po ai thotë nuk është kështu, por është në gorbet, por nuk e pranon gjatit. Un jam nga jo që i fali 5 kohët namazit. Thot, qka më preferoni, thot, të vepraj? Êshtë e ke pytje kjartë? Po, pytje është e kjartë, mirë, po, ajo që është se në feja islame me fol dikant që nderin e tina, do të pa tjetër me pru dëshmitar, do të me pru 4 dëshmitar. Dhe kjo, besoj që nuk ka dëshmitar, mirë, po, do të që ta këshilojat, në të frigohet Allah, subhanu ta'ala, dhe mëst të mendojnë se e trahton. Dhe thonë, mos mendojnë që e trahton. Mirë, po nëse ko argumentet, bjen dëshmitar, që vërtet burri sojnë e trahton me dikën tjetër, atëherë në këtë rast në shkurërzohet prej tina. Mirë, po nëse nuk ko dëshmitar, atëherë dhe ta vazhdoj jetin e sojnë. Allah i një muft. Amen, farin e dherë. Kim pyetjen e radhës, që në kanë një të leshiku sjetër, thotë kështu, selam aleikum, ju përshëndesot, a i cili nuk e falë namazin, si është gjendja ti? I lexova jetët pak më herët, lënësi namazit, thamë që është në loginën e Saqar, në xhehenem, që në momentin që njeri hynë në të login, eshtrat e tina i shkrihen nga zëtsia dhe nga ndëshkimi i ati vendi. Na, i thamë edhe ajetët që kanë të bëjnë me a i cili e vanë namazin, po si është gjendja këtina që e lënë namazin totalisht? Mirë, kemi pyetje tjetër nga të një teleshikues tjetër, thotë ju përshëndes, hoxhën e nderuar, dhe a është gjëna më e lënë? Gjithashtu më thon për lëndsinë e namazit, shpesh herë ndodh që nëse e shohim një njerëz që nuk e fal namazin, ne nuk kemi drejt me quajt ato pa besimtar. Për arsye se ndoshta ai nuk e din që obligueshmërinë e namazit, ndoshta i ka arsyet e veta, ndoshta e fal namazin mirë, por ne nuk e dim. Mirë, po ata që kanë drejt për me gjyku se kush është musliman dhe kush është, nuk është musliman, është gjykoci i islam ose është dietari islam. Jo ne, cilët ndoshta falim namazin jena prej musliman dhe vëshme, mirë po me marrën medalja dhe me qujtë njerën, kjo është shumë e rrezikshme pa besimtar. Po me siguri kjo do të kuptohet se me çka njeri hin në islam dhe me çka del në islam. Njeri moment që e shqipton shahadetin hin në islam. Dhe për me qitë nga islami, për me nxjerr nga islami atë person, atëherë do të me pos argumente qarta, edhe do të sepse nëse ne i thonë atina pabesimtar, atëherë në këtë rast ai do të më shkurzu nga gruaja vet, do të më varros në varreza jo të jo muslimanëve, gjithashtu edhe nuk trashëgohet. Kto janë tri parimet që lënë si namazit, domethënë, nëse ne e çojmë çafer, atëherë nuk do të mi bën këto gjona. Mirë po, do të që të kemi kujdes, mos t'i qujmë njerëzit pabesimtar, për deri sa t'jemi të bindur dhe t'i shohmi argumentet e qartë. Falem dhe, besoj që është e kjartë. Kemi një pyetje tjetër, thotë e përshëndes hoxhën e nderuar, desha thotë ta bëj një pyetje, a është gjuna me e lënë djalit emnin e gjull, ju përshëndes, emnin djalit e gjull. Nuk e di qëfar kuptimi ka e gjull. E në të kuptimin këto e gjollë, ndoshta ka kuptim angel ose diçka shpëdis, me kuptojmë në një pyetje. Nuk e di, valla, nuk e di. Mirë, kem pyetje tjetër, thotë ju përshëndes, dashat ta pyes hoxhin. A është e vërtetë që Allahu xhallahu thotë ka urdhëruar pejgamberin Muhammedin alayhis salam që populli i tij të fal 50 kohë namazit. Pastaj pas disa lutjeve të pejgamberit alayhis salatu wassalam ka zbrit në 5 kohë namaz. Do të doja thotë një përgjigje
të qartë. Pak më herët për punën ati e emërtimit të fëmijës, kërkohet nga prindi që të le emër fëmijës emër që ka kuptim, qoftë islam, në më thonë, duke emër pejgamberëve apo të sahabëve, ose emër shqip, si që është Bekim, Shpejtim, Nxitim, e kështo, dhe më thonë, këto emra janë emra që ja vlenë mi emëru, ndërsa, se për këtë pytjës dytë, është që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam natën e Isra's dhe Mirajit, i është bë obligim, dhe më thonë namazi. Dhe pasi që ju kishte bë obligim 50 kohë namaz, atëhera gjatë udhëtimit ti për në tokë, ishte takuar me Musën, dhe Musa i alejhi selam e kishte kërku nga ai që 50 kohë namaz janë të tepërta për besimtarët, atëhera ka thonë ktheu tek Zoti dhe kërko që ti lehtësoj namazet. Edhe është kthyer përderisa ka ardhur në 5 kohë namaz. Mirë po, ato 5 kohë janë numër, ndërsa shpërblimi është sa 50 kohë namaz. Besoj që është e qartë domethënë pyetja. Edhe përgjigje. Faleminderit. Hoxh, kem pyetje tjetër të radhës, thotë selam aleikum, thotë jam një vajzë 14 vjeç dhe nga eci thotë në shtëpi çdo moment shë marimangat e vogla duke ecur për tokë, por nga një herë edhe për krah. Si me e kuptoni gjatë tillë? S'ka asgjë. Është mirë nëse ki mundësi largoj, se ndoshta edhe mund me bë dëm, sidomos fëmijëve, mund me picku, mirë po është me rëndësi që nuk ka ndonjë shenjë, nuk është diçka që të lajmëron diçka, po faleminderit, ne për shkak të korreksies, po jemi interesuar me lizuar gjitha pyetjet. Kemi një pyetje tjetër, thotë u përshëndes një shikues nga Vitia dhe pyet hoxhën e nderuar çfarë do të thoni ka thotë dova kuleudhi. Mos siguri tash ti këtu edhe kuleudhi për Abin Nas, kuleudhi për Abin Kuleudhi e ka për qëllim tri ajetet e fundit kulullahu ahad, domethënë sulja e fundit, kuleudhi bi rabbil falaq, edhe kuleudhi bi rabbin nas. Këto të tri jetë, në më thonë, ne ta merë Kuranin Shqip të Sherif Ametit apo ndë një tjetër të Hasenajt, edhe e i merë dhe e ledzon, në më thonë, për këthimin e këtëra jetër, edhe atëherë këpëtën ma mje. Pra, kër kemi përqëllim tre kule uda, këna përqëllim këto tri do, në më thonë, që janë në faqën e fundit Kuranit. Kemi pytën tjetër të razës, hëzë ndërumë, thotë, selamu alaikum, thotë që disa vite fali namaz dhe rëgullish, por ndohë, thotë, që gjatë vitit, 7 apo 8 herë, thotë, sabaha thot smuj më uqu me ko për shkak lodhës. Po, pyet për shkak interesi, po, domethënë nëse një namaz e le apo diçka. Jo, kjo është që njeri kur të bjen me fjet, do të më lënë shkaqet që e zgjojnë për namazin e sabahit. Domethënë nëse bjen herët, lën orën me kurdis, domethënë më ngrit në atë kohë, dhe nëse nuk i del gjumi dhe i ka marrë këtë shkaqe, domethënë atëherë nuk i del gjumi, atëherë inshallah nuk ka mëkat, por Allah e domethënë ja zëvendëson këto, domethënë duke e fal për arsye se i ka marrë shkaqet, mirë, por nuk i ka dal gjumi. Dhe ka në hadith që nuk mirët për dënim ai i cili është në fjet edhe nuk i ka dal gjumi për shkak që ka qenë i lodhur apo diçka tjetër. Inshallah Allah i ta fal ty, mirë, po kujdeso që sa më shumë me falë edhe namazin e sabahit. Kemi pyetjen tjetër të razës, thotë përshëndetje nga Smira. Një mision shumë i qelluar, me të vërtetë kemi nevojë për këshillat e musafirit në studio. Allah ju shpërbleft. Pyetja tjetër thotë selam aleikum, a është gjuna me falë namazin pa e ditë e tehijate? Nuk është gjuna, mirë po njeri vazhdimisht se vjen duke e mësuar. Atëhera, alhamdulillah, libra tash ka me të madhe, edhe ka, i kanë përkëty hoxhëllart me të madhe libra, atëhera e mere ndë një ilmë hadhë edhe e gjenë atë e të jatin edhe e thu. Për arsye se ka në hadith për jamerit a.s. Islam që me knu të jatin. Dhe nëse knën të jatin, që vje përshëndetjen bi për jamerin sallallahu aleyhi sallam, atëhera për jamerin sallam një rast ishte njoni duke falë namazin edhe e kënoj të jatin, atëhera për jamerin aleyhi sallam pas që e ndëgjoj që e kënoj të jatin, tha lutu se qka lutësh ka më të përgjegjë Allahu subhanu ta'ala, dhe vëton ka më të adhuru gjitha to gjëra që i lutësh Allahu subhanu ta'ala. Edhe ti nëse ki mundësi, besoj që din me lezu, atëhera mere edhe e lezon edhe e mëson e të jatin, edhe e plëtson namazin ton në rregull.
Faleminderit, besoj që është e kuptuar. Kem një pyetje tjetër së radhës, thotë ju përshëndes, kam një pyetje, jam e martuar thotë 16 vite. Nuk kam fëmijë, burri po më don thotë më ndo nga anë. A e ka gjëna një gjatë tila për jo? Nuk e ka burri një gjëna me dëndo, mirë po unë kësha thonë një tjetër që është adeta dhe të shqiptarët, që me marrë edhe një gru tjetër edhe me bëtë të dy grado me thonë. Për arsye se e ka prej është i detyrushëm për një gjatë tila. Mirë po edhe nëse bëjnë sabër të dytë edhe fse Allah subhanahu wa ta'ala nuk i ka furnizu me fëmi, atëherë le të bëjnë sabër dhe Allah subhanahu teala do t'i shpërblej. Allah kujna don i dhuron fëmi dhe kujna don nuk i dhuron fëmi. Mirë po, këtu do të më këshyr edhe këtë kush është problemi, se nga një herë është problemi të burri, nga një herë është të gruja. Nëse është problemi të burri, atëherë s'ka nevoj a i mundo për isojna. Mirë po, nëse është problemi të gruja, atëherë me ta mërë edhe një gru tjetër, edhe inshallah Allah e furnizon me fëmi edhe e qoj një jetë lumëtër së bashkë. Kem pasaj mesajin tjetë, thotë selam aleikum, ju përshëndes gjavitin nga Berni, dhe ju oroj pun të mbarë, Allahu ju shpërbleft, edhe ne përshëndes me gjavitin, falenderojmë që në ndjek gjatë emisionit ti. Pasaj kemi përshëndetit tjetë, thotë ju përshëndes ju dhe ju përgëzoj për emisionin shumë të qeluar, përshëndes kryetar në varsi islamë, zotri Usamedin Hoxhën, dhe ju oroj pun të mbarë, kjo përshëndetit vje nga Syla, dhe ne do të lexojmë vetëm edhe këtë pyetje pasi që edhe koha e emisionit e kemi në përfundim. E kemi pyetjen tjetër, thotë pse disa dallojnë në falje, në faljen e namazit. Falë ndryshe është e vërtetë se pejgamberi alayhisalatu wasallam është falë edhe në forma tjera? Jo, këto janë pyetja e fundit. Këto janë mëdhëbe, janë katër mëdhëbe, të cilat gjithë dietarët janë pajtimit për edhe i kanë pranuar këto mëdhëbe, janë mëdhëbi Hanbeli, Hanefi, Shafi'i dhe Maliki. Dhe forma e namazit të ne dalën qështje dytësore, ndërsa qështje parësore gjithë djetarët janë një mendimi. Ndërsa aja që ndalën, mes të ne për shemë ngritja e durve, apo mës ngritja e durve, këto është kjo është qështje dytësore, që nëse ngritë durët ki se vapër, për nëse nuk i ngritë durët, atëhera nuk ki se vapër në qatë aspekt, mirë po namazit të ne i ytë është në regull, edhe atëhera, do me thonë, që të dy e kanë mirë, do me thonë, edhe aj, mirë po kë e kalon një sevap ma pak, mirë po namazit tina është i plecum, jë në regull, dhe më thonë, edhe sprish pun edhe nëse falmi në atë medheb edhe në këtë fërën hapë, mirë po zakonisht, ne mas jemi me dhevit hanefi, falmi me dhevit hanefi. Për fund hoqë, që ka këshem e këshilur rrëth qështës namazit, dhe që ka vërtej që është e veçantë rrëth namazit? Kësha dosh me përsërit edhe njëherë, dhe më thonë, tri loginat cilat janë gjehenem për këta personat cilat e lonë namazin. E para ke logina sakar për lonësin e namazin që nuk e falë fare, andaj du të kemë frikën Allah subhanahu teala, kur dalim para Allah subhanahu teala, si do të dalim? Nuk, në jetën tonë, dhe më thonë, gjdo ditë 24 orë i kemi në dispozicion. Një orë, mas shumë ti që e mërë kohë për mi falë këto 5 kohë namazë, ndërsa i kini 23 orë, dhe shkaku i kësaj ore që nuk ja kushton Allahu subhanahu teala, me qëndru në sakar në gjehenem, si qëtama dhe më herët që njerit i shkrien eshnat në të nga ndëshkimi që ka përgatit Allahu për lëndësin e namazit, nuk ja vlen që ta humbi ahiretin për një orë që nuk ja kushtojmë Allahu subhanahu teala. Gjithashtu edhe mos ta vanojmë namazin, po ta falim në kohën e tij të duhur, pra dhe përfund e lutim Allahun subhanahu teala që na bëj neve dhe juve që prej atyre që e falin namazin në kohën e duhur i pasojnë urdhat edhe i pasojnë urdhat e Allahut subhanahu teala dhe të dërguarit të tij dhe e falenderojmë Allahun subhanahu teala për gjithat të mirë që na ka dhënë. Dhe kërkojmë prej Allah subhanahu teala të na shpërblej me xhenetin firdaus, neve dhe juve, po gjithashtu na mbroj edhe nga zjarri i xhehenemit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwa ghafurur rahim. Të ndëruar të lëshikues, si çdo fillim që e ka fillimin, një ashtu e ka dhe fundit, ne me kaq përfundojmë me emisionin e sonte të titulluar Rruga e Paqes, duke shpresuar se vërtet pak a shumë i fituat disa njohuri rreth kushtet e dy të islamit, namazit, dhe ne lusim Allahun Gjellëshanu që pak a shumë ju kemi afruar njohuri rreth namazit dhe përgjegjet besoj që i keni morë nga Hoxha i nderuar, dhe duke mbetë me shpresë se du të takomi javën e tjetër në prej orës 9 që është emisioni caktuar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.